Një mesh për publicistin dhe përkthyesin Ami Kasoruho në katedralen Shën Lucia të Durrësit familjar të afërm, përfaqësues të politikës e shoqërisë civile, dëgjuan lutjet për shpirt se drejtuar nga Dom Gjergj Meta. Ish kryeministri Sali Berisha ishte I pranishëm në ceremoninë për përcjelljes së të ndjerit Ami Kasoruho. Ami Kasoruho qëndroi si një vigan I pamposhtur ndaj kalvarit komunist. Diktatura I ekzekutoi pa gjyq të jatin, më vonë edhe tëmën. Njohu terrorin më të egër, por qëndroi me besim të palkunur në vlerat më të larta të njerëzit. Pas meshës në Shën Lucia, korteshi me trupin e pajet ju drejtua varrezave të vjetra të Durrësit, duke e përmbyllur në këtë mënyrë dhe një nga manetet e tij të fundit. Ami Kasoruho u nda nga jeta në moshën 82 vjeçare nga një sëmundje rëndë në mushkëri. Ai është autori disa veprave më të spikaturat, midis Burgut dhe Dritës, Çmimi I një ëndre, një ankth gjysmë shekullor, Shqipëria e Enver Hoxhës. Kasoruho përktheu vepra nga shkrimtarë të njohur si Pirandello, Isabel Allende, Harold Robbins e të tjerë, fituese një sër çmimesh dhe I dekoruar nga presidenti Bujar Nishani me urdhrin deri I kombit.